media duhet të ketë parasysh ndalimin e këtyre pamjeve. Por ato nuk mund të ndalohen 100%. Atëre ka masa të tjera të cilat janë të parashikuara në kodin e transmetimit. E para është caktimi orareve të përcaktuara kur për përmbajtje të ndaluara për fëmijët, fëmijët mos jenë përpara ekranit. Ose në qoftë se ka përmbajtje të cilat fëmijët nuk duhet i ndjekin, nuk duhet i shoqërojnë, atëre mund të jepen sinjalet ato pullat e kuqe të cilat janë të parashikuara në kod dhe janë të parashikuara në gjithë legjislacionin ndërkombëtar. Përse ka dhe reklama të cilat mund të jenë në kuadrin e, le të cilësojmë reklama erotike, jo, se fëmijët nuk duhet jenë ekspozuar asë në e këtyre reklamave dhe spotove publicitare. E vetëmja gjë që mund të bëjë një kujdestar apo një familje është të kufizoj përdorimin e televizionit. Duke u ekspozuar në pamjet pa përshtatshme, fëmijët rritet niveli agresivitetit. Rrezikohet që të futen sjellje të cilat janë pa përshtatshme për fëmijët. Shpeshherë shikojnë se çfarë ndodh tek këto materiale dhe mundohen që të improvisojnë me bashkëmoshatarët e tyre.